Vendimi i dhënë nga gjykata e apelit Shkodër për pushimin e procedimit penal dhe lënjën në fuqi të vendimit të gjykatës së Tropojës lidhur me hidrocentralet në Valbon është bërë për shkak të kalimit të afatit 5 vjeçar të parashkrimit. Kështu shpreh një komunikimi me mediat kryetari i kësaj gjykate Fuad Vjerdha, duke lënë të nënkuptohet se vlefshmëria e dokumentit vjet në dyshim, por kjo nuk ka qenë objekt i gjykimit të kësaj trupe. Gjykata e apelit Shkodër ditën e djeshme ka marrë shqyrtim ankimin në dhomë këshillimit, sikur se parashikohet në ndryshimet e kodit të procedurës penale dhe ka vendosur lënien e fuqisë të vendimit për pushimin e procedimit penal në fjalë. Po për procedimin penal të falsifikimit të dokumenteve pasi konstatohet që ka kaluar fati 5 vjeçar i parashkrimit. Pra, në gjykatën e apelit nuk ka qenë objekt shqyrtimit vijshmëria ose jo e punimeve. Me këtë vendim nuk është vendosur vazhdimi punimeve, pasi çështja ka kaluar tashmë në Tiranë, ku gjykata atje do të thotë fjalën e saj mbi firmat, nëse janë apo jo të falsifikuara. Për përdorimin e dokumentit të falsifikuar, çështja vazhdon në Tiranë dhe nuk besoj se nuk ka për të mëllë. Pëzullimet e punimeve merren me mas sigurimin e çështjeve civile, po jo nga gjykata penale. Mejna gjykat është prokuroria ajo që me kushtetut, me ligje, zhvillon hetimin e çështjes. Nga të dhënat e kësaj dosje që kena këtu, rezulton që ai dokument është përdor pastaj për të marrë lejen, për mu pajis me leje, vërdojnë punimet atje mi bazën e këti dokumentit të falsifikum. Beteja ligjore për hidrocentralet në Valbon vijon, dhe ndërsa qytetarët presin që drejtësia të thot fjalën e saj përfundimtare, të kundërtën po bëjnë firma që janë zhvendosur në atë zonë. Punimet nuk janë ndalur për asnjë moment dhe këto vepra energjetike kanë avancuar goxha, duke treguar edhe një herë tjetër se shteti shqiptar vijon të veprojë me dy standarde.